Për herë të parë pas më shumë se 9 muaj, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do takohen më 26 qershor në Bruksel për të zhvilluar sipas Bashkimit Evropian një raund të ri bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve. Takimi i fundit mes tyre me 14 shtator 2023 përfundoi pa ndonjë pajtim. Ata diskutuan për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, të arritura në shkurt të atij viti, por nuk dakordsuan për mënyrën. 10 ditë më vonë, 24 shtator ndodhi sulmi në Banjsk, fshat në pjesën veriore të Kosovës. Grupet e armatosura serbe sulmuan policinë e Kosovës atje duke vrarë shtrin Afrim Bunjaku. Në përleshin e armatosur që pësuj u vranë dhe 3 sulmues serb, Kosova fajsoj dhe heqin e shtetëror të Serbisë për sulmin, por ajo e mohësht dhe përgjithsi. Kur ti tha të kohë se dialogu për normalizimin e marrëdhënieve me Serbi nuk mund të vazhdoj, si kur nuk kanë ndodhur asgjë në Banjsk. Duke folur për gazetën britanike Financial Times, ai tha se nëse nuk do të ketë ndonjë dënim dhe sanksion ndaj Serbisë pas asaj që ka bërë, definitivisht nuk do të ketë dialog. Thirrjet e bashkësisë ndërkombëtare për tensionimin e situatës, si dhe normalizimi urgjent të marrëdhënieve u intensifikuan. Diplomatët perëndimor zhvilluan vizita të njëpasnjëshme në Kosovë dhe në Serbi, në përpjekje për të kthyer palët në tryezën e negociatave. Politikani serb Nikola Sandulović thosë se Kosova duhet të llogarisë në të gjitha hapat dhe lëvizjet e mundshme të pakontrolluara dhe të paarsyeshme të Aleksandar Vučić dhe dëbimin e mbajtur në Beograd duke i njohur si kuvendi gjithë serb. Sandulović, i cili në janar të këtij viti është rrahur brutalisht në ambientet e bija serbe për shkak të takimit të tij në kompleksin Adem Jashari në Kosovë, me çfarë kishte vendosur edhe një kuror lule të monumenti, deklaron se është shëruar fizikisht, por mendërisht është larg rikuperimit. Në një intervistë për gazetën Bota sot, Sandulović shpreh se autorët e sulmit ndaj tij nuk janë arrestuar. Madje sipas tij as nuk u morën në pyetje. Politikani serb në intervistë flet edhe për rreth bisedës që dëgjoi gjatë rajes për luftë në Kosovë, rreth asociacionit të komunave me shumicë serbe, rezolutës për njëjën e gjenocidit serb në Kosovë, si dhe për rregullimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Faleminderit për interesimin dhe pyetjet tuaja për shëndetin tim. Faleminderit që kam marrë nga gjithë bota. Në angazhimin të mjekëve specialistë, së bashku me ushtrimet e përditshme dhe trajtimin mjekësor, ndihem shumë mirë. Rimëkëmbja fizike tashmë është shumë e dukshme, por mendërisht jam ende larg rikuperimit. Ndëroj ditën që kam ardhen time në pushtet, do të nxjerr para drejtësisë dhe do i gjykoj përditësisht mendërisht. As nuk e kam harruar ato që më kanë bërë. Asnjë nga kriminalet vrasësit dhe terroristët që morën pjesë në sulmin ndaj meje, tortura dhe poshtërimet me orë të tëra, tentativa për vrasje dhe burgosje, nuk u morën në pyetje dhe as nuk u arrestuan. Presidenti serb Aleksandar Vučić në unguroj sërish të luan të kasetën e propagandas, te isa për sëriti kërstenimin imaginar që përbërën Kosova si pas ti, për sigurin, politikën dhe njerëzit serb. Vučić tregoi se në Bruksel nuk përshkon me mendje për një dialog konstruktiv. Do mundohemi të bëjmë gjithçka që të zgjidhim problemet dhe gjyrat me dialogun. Unë nuk besoj në vullnetin e palës tjetër për të marrë pjesë në krimin e situacionit të komunave serbe. Unë kam frikë nga provokimet e tyre, por ne do të qëndrojmë të vendosur dhe serioz. Presidenti serb foli sërish si një falxhor ndërsa palëmëroi qytetarët në të mbar botën se pret që në muajin e ardhshëm situata gjeopolitike të progresohet, pasi sipasi po jetojmë krizën më të madhe që pas luftës së dytë botërore. Presion nga Rusia për armët serbe që përfundojnë në Ukrainë ishte i dukshëm, me Vučić që hodhi poshtë akuzat. Çfarë duhet të justifikojë më shpreh presidenti serb në reagimin ndaj tërheqjes së veshit nga Kremlini? Ndërsa është tek këtë pyetje në fund, a mendoni se armët përdoren në shish patinazh në akull? Rusia duket se është irrituar me Serbinë, shkak për këtë janë bërë raportime të disa mediave ndërkombëtare për faktin se Beogradi po lejon që armët serbe të përfundojnë në Ukrainë. Financial Times shkruan një artikull se armët serbe po arrin në frontin lindor, është Beogradi po ushtet armë vendeve perëndimore. Për këtë reagoi zëdhënësi i Kremlit Dimitri Peskov, duke sinjalizuar se Rusia do të kërkojë shpjegime të detajuara nga presidenti Aleksandar Vučić. Gazeta amerikane Financial Times thekson se që nga fillimi i operacionit special ushtarak, Ukraina ka mundur të marrë municion nga Serbia me vlerë rreth 800 milion euro përmes vendeve të treta. Kreguri parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, një dalje përmendet nga jashtë gjykatës kushtetuese, theksoi se anëtarët e këtij institucioni duhet të ngrihen në lartësinë e duhur për të dhënë vendimin për çështjen e mandatit të gjatshkës. Edhe qëndrimi i sotëm i kuvendit ishte eksaktësisht ky, që gjykata kushtetuese, meqense Edi Ramës nuk i pëlqen vendimi i gjykatës kushtetuese i vitit 2023, do duhet të ndryshojë vendimin gjykata kushtetuese. Ky qëndrim që tregon fakt mënyrën se si Edi Rama qeveris vendin, dëshiron apo tenton ta trajtojë gjykatën kushtetuese si një aneks të ekzekutivit, që dhe vendimet e gjykatës kushtetuese do duhet i shkruaj Edi Rama. Prandaj dhe qëndrimi i grupit ton parlamentar ka qenë i shkurtër gjatë këtij gjykimi, së pari sepse kjo çështje është trajtuar një herë dhe së dyti që kjo nuk është më vetëm një çështje e një të dhjetës që ka vënë në lëvizje apo e deputetëve të opozitës që kanë vënë në lëvizje këtë procedurë parlamentare. Kjo është më së shumti një çështje e vet antarëve
apo trupës së gjykatës kushtetuese. Bardhi ishte se majoranca jo vetëm që ka lënë pas zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese, por e ka ignoruar totalisht. Ne kemi dëgjuar zonjën Xhaç ka thotë edhe që investimi i saj po kryhej në një pronë private, por hetimet e SPAK-ut treguan që ai ishte një pronë publike e grabitur përmes dokumentave të falsifikuara. Pra një pronë shtetërore në Bregdet ishte falsifikuar duke i kaluar bashkëshortit apo në bashkëpronësi sipas ligjit ministres, ish-ministres Gjatshka, deputetes Gjatshka dhe bashkëshortit të saj. Që kështu ka pak rëndësi se çfarë thot personi i prekur nga kjo gjë. E rëndësishme është që dokumentat janë aty. Zonja Gjatshka jo vetëm ka përfituar të drejta dhe favore në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën, por mbi gjitha ka përfituar një pasuri publike për 10.500 metër katror pronë shtetërore në Bregdet me firmë personale të Edi Ramës.